Po që unë kam kurr, e na jemi qita. Falë punëtorëve, ky vend u zhvillu. Na punëtorët, më falë që nashta po qenë pak. Urdhno shprehu të lutem. Po derisa me thonë na punëtorët, ma shumë mallin ky populli jonë edhe punëtori i ka të drejtat sikur bari. Na krahasohemi me bari. Do me thonë, sa të qetë kryt pak, e kositin. E shkel gjithkush, i bje trup, e pshtyn gjithkush. Ja bëm pak kështu me themër. I mshokaci. Më falë, a më i me dhesë? Ja, ma më të lutem, se nuk... Kërkoj falje. Po. E, na punëtorët jena mu ma që mollin ta bëj një krahasim sikur shtagja e akullorës. Po. Do me thonë, na e majmë akullorën, e majmë buxhetin e shtetit, shteti e lpin. Do me thonë, ajo është njerësa jonë. Ata e lpin sa të mujnë. Dhe na si popull nuk na lojnë kurgja. Do të thotë, këtu nuk ka drejta. Kolegi jem Shemi që mi ka zgurgullu sytë se nuk.